kush na erdhi? Pse u vonove? Po sepse e kisha me dy mendje. Të vi, a mos vi. Të vi, a mos vi. Edhe si e vendose? Po e vendosa të mos vi. Po ti erdhe, more zotri. Erdha, po jam ber pishman. Osa jam penduar. Shumë mirë ke bërë. Kjo është provë që ti e kthyer në rrugë të drejtë. Bravo. Po këthem unë në rrugë të drejtë, po ku të len të tjerët, mo. Se qka në këta njerës grinden me veten e tyre. Nuk bëjnë do të porosi për të tjerët, edhe duan të qojnë veten e tyre në atë botë. Ore, dëgjo këtu. Të tjerët të bëjnë çfarë të duan. Ti mos i dëgjo. Po, si mos i dëgjonja, mos i dëgjonja. Është profesor, doktor tjetri, mos e dëgjonja? E më falë, mos e dëgjonja? Profesor? Ja, mos më thua që porositi bilet. Po, atë bej, më mori, më futi në një dhomë me libra edhe më tha, urdhro, mere këtë pistoletën se e kam bler me kursimet e mia dhe dinës. Ama ja tani. Kishte punuar një jetë të tërë dhe kishte kursuar vetëm një pistolet? Po ti çfarë i the? Unë i thash, unë nuk pres me bileta me pistolet. E mendova, bravo, të lumt. Unë për këtë punë thash, përdor pistoletën time që e kam me silenciator. Mirë po, jam penduar, letjo, jam penduar. E që të mos pendohesh? Nuk ma mërë të mëndja të ktheshi në kriminelle dhe shtresat e mesme? Kur në kur se mendoja? Ka mundësi të më thuash të lutem shumë, kush janë këto shtresat e mesme? Po mësue, thit more, akademikët, artistët, me një fjalë truri i kombit. Do me thënë këta si puna ime, Jo, ky ishte një profesor, një student, një i papun ishte. Një minut, ti më the një tani më nëzore 3. Jo, një ishte, po profesor doktor kishte qenë. Student ishte tani sepse studionte përsëri, i papun ishte sepse kishte dal me reform. Por mi morti njeri, këdone të niste ky në atë botë? Po, vetë-vetën. Vetë-vetën e kujt? Ate, vetë-vetën e tia, që e kishte papun. Deshe të vriste vetin? Po, natyrisht që ti nuk e bre, apo jo? Po, si ta benja. Ta benja pa lek, pa para nuk ishte, apo të mbeten byth grisur si a i dhe unë për të rjetën, Po mirë, mo njeri, nuk e këshilove të kërkon të punë se sa të vriste vetin? I thash, e këshilova, kishte kërkuar edhe punë, pa i kishte një fatkeqësi shumë të madhe. Çfarë fatkeqësie? I mos ishte invalid? Akoma më keq. Ai nuk bente pjesë në asnjë parti. E kuptova. Vështire pas ka patur. Nuk i the të antarësohet për shembull në PD. I thash, po më tha, unë jam i pavarur, edhe kështu dua të vdes, i pavarur. More, nuk i kuptoj do të këta njerës unë, që janë këta që edhe duan të vdesin, edhe duan të jenë të pavarur. Ka mundësi të ma shpegosh pak? Joja, nuk e di ti që do të thotë të vdesësh i pavarur, Tani jo se di, pa ty afër jam, do me thënë, nuk e do me varje, po e do me pistolet. Ja kështu. Po, më nëzori një tuf me dekorata që ja këshin dhenë presidentët. Edhe më tha, urdhro, meri se vetëm këto kam, edhe të lutem shumë, më tha, më qona atë botë të lutem. Do me thënë të ofroj dekorata në vend të parave, sa shumë që kishte, njëra ishte në deri kombit, një tjetër ishte, do me thënë në infrashri klasi pare, një tjetër qytetar në deri, një tjetër ishte njëri një vitit. E moravesh, por ti nuk ja pranove dekoratat. Si t'ja pranonja dekoratat, i thash, o njeri i thash, dekoratat nuk i as qeni. Po si s'mendove një ditë për veten tende për këtë ditë që do vimo. Mirë mo ja, të nisa unë, fri pa lek, i thash, po shpezimet e varimit, kush do t'jeq ma, unë do t'jeq, Po si s'ke me duar një ditë për veten tende, mo njeri, i thash, unë tseva, shumë, shiko si po më drite. Po shumë ashpër i fole, nuk u pendove që i fole ashpër? Jam penduar, Ledio, jam penduar shumë. Përse? Unë duhet të këshat nisu në atë botë atë njeri. Jemi berë lekista të mërshëm, jemi berë. Duhet të punojmë do njerë pa lek për të mirën e komunitetit, mos se jemi bërë njerës të pa sakrificës, njerës që nuk sakrifikojnë pra asgjë gjithmonë, mendjen të paratë. Le tani. Unë thashtë e ti ke këthyë rrugje, e këthyë në rrugë të drejtë. Pendohu për këto që the,
Pendohu, thuaj, Ledio, unë jam penduar. Ledio, unë nuk pendohem. Ledio, unë jam penduar. Jo, Ledio, nuk pendohem. Nuk pendohesh ti? Ja. E di çka meriton ti? Pa. Ja këtë meriton. Tu! Tu ti! O që mirëqani! Tu! Tu ju! Tu ti! Tu ju! Ju! Që e betë atë njeri të vijë edhe të mankohet mua. Tu! Ikëm!